Irina Moș, por me një talent të jashtëzakonshëm. Dritoni është një karateist nga Tetova e Maqedonisë. I ftuar në Zoom ai flet më shumë për profesionin që di dhe e do me zamër. Sporti karatesë ka benefite. Sporti karatesë përpoq se është një sport luftarak, unë do kisha cilësuar edhe si një sport intelektual. Karateja përpoq se të përgatit fizikisht dhe psikikisht, jo të përgatit edhe në jetën e përditshme që ti jesh një njeri i vendosur, me synime dhe me disiplinë të jashtëzakonshme. Tek puna e benefiteve, karateja personalisht mua më ka sjellë shumë benefite, domethënë njoha me një rreth shoqëror të ndryshëm, me një rreth shoqëror të shëndosh, domethënë me sportista. Dritoni këtë sport e ka pjesë të jetës Falgjyshit, i cili e ka orientuar në karate fiks para 16 vitesh, por cila ka qenë ndeshja ti e parë. Kire kam të regjistruar memorien time në ndeshjen e parë. Është ndjenje veçantë sepse unë në garën e parë kur kam marr pjesë në ndeshjen e parë, domethënë unë kam treguar një cilësi ta them në sportin e karatesë dhe jam plasuar me vend të parë që në garën e parë dhe të them drejtën ashtu mbar më ka ecë gjatë shumë viteve. Një ditë rëndom të Dritonit nis me stërvitje në mëngjesit, vazhdojnë angazhimet e thjeshta që mund t'i ketë e pastaj dhe ushtrimet e mbrëmjes. Pra, për një fizik të përcosur si që kërkon karate, sigurisht duhet bajag i mundë sakrificë. Një ndër sakrificat më të mëdha pa dyshim në sportet luftarake është pjesa e mbajtjes së peshës. Mendoj se është edhe një ndër sfidat e mia kyçe, sepse kemi shumë të vështirë që ta mbajmë peshën e duhur gjithmonë. Domethënë, unë personalisht jam gjithmonë në një peshë ndër peshat më të ulta në sportin e karatesë dhe kam vështirë, është ajo sfida më e madhe gjatë përgatitjes për gara që të mbajmë peshën fizike trupore. Mbas çdo gare bëjmë analizën e garës dhe aty padyshim që gjejmë kritika, gjejmë edhe pjesët pozitive edhe negative dhe i diskutojmë që t'i shmangim negativet dhe gradualisht të arrijmë sukses. Në shtator të 2024-tës, Dritoni do të jetë pjesë e Ligës Botërore të Karates, përgatitjet tashmë kanë filluar dhe sportisti Halimi shpreson të tregoj rezultat maksimal. Shpresoj që të jem mjaftueshëm i përgatitur si në aspektin fizik edhe atë psiqik dhe të tregoj një rezultat në një garë aq të madhe botërore, ta përfaqësoj vendin tim, shtetin tim, kombin tim, të nxjerr faqebardhën. Tani ai do të sfidohet me blitz pyetjet në zonë. Ajo ndonjëherë nuk mund të vije shkaku se ajo nuk mund të më shef mu duke u përballur me garusit. Gjithmonë me frikë përjeton dhe ka shumë emocion dhe vinë më rallë në për gara. Edhe une në fillimet e mia nuk është se i kam patur gjendjen financiare aq të mjaftueshme për të nis një sport të këtill i cili parashikohet të ketë shumë argjime, do me thonë. Një investim shumë i madh duhet që për të patur sukses në sport, do me thonë. I kisha lutë të rritë që mos të shikojnë pjesën financiare, sepse gradualisht ata arrihen, do me thonë. Suksesi bjen shumë qka, suksesi bjen edhe mjetet edhe jetën më të mire dhe gjithë qka, pa dyshim. Mendoj se po, suksesi në sportin që bëj më ka ndihmuar në shumë sfida, po edhe në gjendjen ekonomike dhe sociale. Unë kam gjetë përkrahje edhe nga sportistët tjerë, si që janë Berat Jakupi, si që është treneri im, profesor Arlind Huseini, janë dy persona që unë gjithmonë gjej përkrahje nga ato dhe kjo më ka bëjë që unë të ngrihem dhe të eci për para me sukses. Të kyqen në sport, të vazhdojnë të stërviten, të kenë parasysh se suksesi nuk vinë në ditët e para, në vitin e parë, suksesi kërkon kohë, kërkon përkushtim dhe disiplinë
dhe pa dyshim pas disa viteve do me thënë edhe suksesi bëhet pjesë e tyre të rritë, duhet të jenë të motivuar, të gjenë metodat të ndryshme të motivohen, të pysin, të bashkëpunojnë me sportistë më të mdhej, të kune kanë gjithmonë derën ha për sportistët e ri, për çfarë do diskutimi dhe ju uroj që të jenë shumë të sukseshëm dhe në të ardhmen të kemi një rini të shëndosh, sportistë të sukseshëm të nivelit të lartë dhe shpresoj që kjo do të ndodhë në shoqërinë tonë. Për ndryshe, Dritoni duke qenë një sportist i suksesshëm ka pranuar ofertën nga më të ndryshmet për të deportuar jashtë trojeve shqipfolse por që i ka refuzuar. Edhe arsyet mund t'i merrni me mend, nuk do që t'largot nga vendlindja një dhe dyta familjen e do pranë. Urojmë që dhe ne ta kemi ofertë atë duke u gëzuar për arritjet e ti.